Instituti Adriatikut për politikat publike në raportin e fundit për korrupsionin e rëndit Shqipërinë në vendet me nivel të lartë korrupsioni dhe me perceptimin që ky fenomen nuk ka tregues pozitiv. Natasha Sërdog, drejtoresha e këtij instituti në një intervistë për Deutsche Welle, thotë se gjithashtu gjykatat janë subjekte të presionit politik dhe korrupsionit. Indekse të ndryshme tregojnë që korrupsioni në Shqipëri është i lartë dhe mund të jetë në rritje. Në indeksin e Transparency International 2013, Shqipëria renditet në vendin e 31. Megjithse, Shqipëria ka një përmirësim të vogël në indeksin e perceptimit të korrupsionit që nga viti 2003, indeksi i korrupsionit është përkeqësuar sërish këtë vit në krahasim me vitin e kaluar 2012. Indeksi i lirisë ekonomike për vitin 2013, i botuar bashkarisht nga Transparency International me The Wall Street Journal dhe Heritage Foundation, klasifikon lirinë e Shqipërisë nga korrupsioni si kategori të shtypur. Sipas indeksit, në Shqipëri po vazhdon reforma e rëndësishme e sistemit ligjor, por gjykatat janë subjekte të presionit politik dhe korrupsionit. Shqipëria është një vend tranzit i madh për trafikimin e qenieve njerëzore, armëve ilegale dhe narkotikëve. Më tej në raport thuhet se korrupsioni i lartë dhe pastrimi i parave mbajnë peng zhvillimin e Ballkanit Perëndimor dhe Shqipërinë. 111.6 miliard dollar kanë dalë jashtë Europës juglindore nga aktivitetet kriminale dhe evazionin fiskal.